Në Këshillin Evropian në Bruxelles u bën të njohur krerët e rinj të institucioneve kryesore të Unionit. Pas mbajtjes së zgjedhjeve evropiane, koalicioni udhëhequr nga Partia Popullore Evropiane edhe një herë propozoi Ursula von der Leyen për postin e kryetares së Komisionit Evropian. Ajo do të qëndrojë në këtë pozitë edhe për 5 vite të ardhshme dhe duke gjykuar nga deklaratat e saj të fundit, një nga prioritetet kryesore do të jetë zgjerimi i BE-s. Në vend të përfaqësuesit të lartë të BE-s për marrëdhëniet e jashtme dhe politikën e sigurisë, Josep Borrell, po vjen kryeministrja e Estonisë Kaja Kallas. Ajo më herët në takimin me ish-kryeministrin Dimitar Kovacevski ka theksuar se është përkrahase e fuqishme e Maqedonisë së Veriut dhe shpreson se do të bëhet hapi i fundit i nevojshëm drejt antarësimit në BE. Para fillimit të këshillit, Kallas zhvilloi një takim në Bruxelles me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s në largim, Jens Stoltenberg, duke theksuar se ndihma për Ukrainën është e nevojshme. The price we pay in supporting Ukraine in its efforts to defeat Russian imperialism is little compared to what would follow if aggression pays off, and we have to set victory as a goal. Charles Michelin, si presidenti i Këshillit Evropian, do ta trashëgojë ish-kryeministri portugez Antonio Costa. Ai vizitoi Maqedoninë dhjetorin e kaluar, ku theksoi se Maqedonia ka mbështetje për rrugën e integrimit evropian në këtë, siç shtoi ai, kontekst sfidues gjeopolitik. Përveç ndryshimeve në Bashkimin Evropian, edhe NATO zgjodhi sekretarin e ri të përgjithshëm. Deri më tani postin e mbante Jens Stoltenberg, mandati i cilit është zgjatur disa herë për shkak të luftës në Ukrainë dhe në këtë post që nga 1 tetori do të jetë kryeministri holandez Mark Rutte.